Mirdita, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën me dije situatën epidemiologjike të COVID-19 në vendin tonë. Për të katërtën javë të vijimit të epidemisë së COVID-19, përvjen një situatë serioze e rasteve të konfirmuara COVID-19, e rasteve që kanë kërkuar shtrim spitalor dhe atyre që janë në terapi intensive. Por një trend në rritje është vënë re edhe në rastet që kanë humbur jetë. Të gjithë këta indikatorë tregojnë që virusi po përvjen me të njëjtin intensitet transmetimi dhe po paraqet raste me shenja klinike. Prandaj ju drejtohemi si çdo ditë qytetar, që të mos ulim vigjilencën dhe të zbatojmë masat e vendosura, të mbajmë maskën kudo ku nuk është e mundur të ruhet distancimi fizik, kur bizneset të zbatojnë protokollet e miratuara për të ruajtur punonjësit, po dhe qytetarët për të cilët i shërbejnë. Në 24 orët e fundit, referuar shërbimit infektiv, një pacient të 78 vjeçare nga Tirana, e transferuar nga një spital jo publik, ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, në terapi intensive, në reanimacion, pavarësisht përpjekjeve maksimale të mjekve, dhe një 83 vjeçar nga Durrësi, në terapi intensive, vuante nga hipertensioni. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve të të ndjerëve. Vjen të ketë shtrime në spitalin infektiv. Aktualisht kemi 84 pacientë të shtruar, 11 prej tyre janë në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Pavarësisht të rasteve ditore të evidentuara pozitive, kemi 54 qytetarë që janë shëruar në 24 orët e fundit dhe numri në totalit shëruarve është 1438 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë, ka vijuar puna në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 371 testime dhe kanë rezultuar 64 raste pozitiv me COVID-19. Shpërndarja gjeografike e rasteve të konfirmuara në 24 orët e fundit është përkatësisht 15 raste në Tiranë, 13 në Kruj, 11 në Shkodër, 7 në Durrës, 4 në Lezhë, nga 3 raste përkatësisht në Kukës dhe Pukë, 2 raste në Kurbin dhe nga një rast përkatësisht në Korçë, Elbasan, Vlorë, Berat, Matë, Pogradec. Në vendin ton, aktualisht, kemi 970 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju fton për t'u treguar të kujdesshëm në respektimin e distancës fizike me njëri tjetrin, evitimin e kontakteve, shtrëngimit të duarve, përqafimeve, ruajtjen e higjienës personale në larjen e vazhdueshme të duarve. Mbajtja e maskës është domosdoshmëri në ambientet e mbyllura dhe kur nuk ruhet distancimi fizik. Biznese, bare, kafe, restorante, zbatoni me rigorozitet masat higjienosanitare të sigurisë. Kryeni shërbime vetëm në ambientet e hapura dhe jo të mbyllura, duke respektuar distancimin fizik sipas udhëzimeve të autoriteteve shëndetësore. Të nderuar qytetar, evitoni festat, ceremonitë me më shumë se 10 persona në këto ambiente, bare, restorante dhe për më tepër duhet të jenë të rrethit të ngushtë familjar. Respektimi strikt i masave të sigurisë duhet të ruaj shëndetin tuaj dhe të afërmëve tuaj. Nëse keni shenja të smundjes COVID-19, drejtoheni në 127 numri urgjencës kombëtare. Nëse keni shqetësime psikologjike apo pyetje të tjera për COVID-19, numrin e gjelbër 0800 40 40.